Munges profesionalizmi, pa dieni apo thjesht pa kujdesi në leximin e kontratave gjatë transferimit të lojtarve. Sidoqoftë tjetër, borxhet me vet futbollistët, por dhe skuadrat që kanë në pronësi kartonët e tyre, janë kthyer në një problem të madh dhe barr financiare për klubet në Shqipëri. E fundit që përballet me një situatë pak të mirë është Tirana. Në zyrat e klubit ka ardhur prej kohësh një tjetër paralajmërim nga FIFA për detyrimet e prapambetura që Bardheblut e kryeqytetit duhet i paguajnë grekëve të Panathinaikos për Ilir Kastratin. Mesfushori u transferua te Tirana në vitin 2013 duke luajtur vetëm pak minuta me këtë skuadër, por në bazë të rregullores së FIFA-s për lojtarët të rinj dhe të rritur në akademitë, Panathinaikos kërkon jo pak, por 120.000 euro, një shumë e rëndësishme që rëndon buxhetin e Tiranës. Të kontaktuar nga ABC News, drejtuesit e klubit bën ditur se do të nisin procedurat për të hedhur poshtë të pretendim dhe se gjithçka do të mbyllet në favor të Tiranës. Për tek këtij optimizmi, ky problem nuk mund mos merret seriozisht, pasi FIFA është shumë e kujdesshme ndaj detyrimeve mes klubeve apo mes klubeve dhe lojtarëve. Konfirmimi për këtë erdhi pak ditë më parë dhe viktime borxheve të pashlyera ishte flamurtari. Për shkak të detyrimeve të papaguara ndaj mesfushorit kroat Toni Pezo, FIFA dënoi klubin blonja duke hequr atij 3 pikë në tabelën e renditjes.